Mbrëmjen e sotme nis zyrtarisht rrugtimi drejt Europiani 2024 në Gjermani. Përfaqësueset kontinentale do të jenë të angazhuara në fush për të konfirmuar duke shpresuar rikthimin e madh apo për të ëndërruar si në rastin e kombëtares shqiptare. Me producentin e sportit na 2 CNN, Erald Kodheli do të zbërthejmë pikat më të rëndësishme të kampionatit europian, nga grupet tek mënyra e kualifikimit dhe padyshim për diskutuar rreth kuqezimeve tan. Erald, si janë orët e fundit të pritjes përpara se ekipet të zbresin në fush? Janë orë emocionale, sepse në fakt të gjithë presin të shikojnë skuadrat e tyre se çfarë do të bëjnë. Shumë ekipe janë në procesin e rinovimit. Është Italia që duhet i japi konfirmime të rëndësishme. Do të zbresë në fushë si kampion e Europës në fuqi, por si skuadra që dështoi për të marrë pjesë në botërorin Katar 2022. Kemi Anglinë, një skuadër që gjithmonë niset me pritshmëri të mëdha, ëndëron ta kthej trofeun në shtëpi, por nuk ja ka dalë fatkeqësisht së fundmi. Kemi Gjermaninë që gjithashtu shpreson të ringrihet, por edhe Spanjën, kemi Francën mbi të gjitha që pasi humbi finalin e Kupës së Botës kërkon tani më lavdin kontinentale. Këto orë janë të ethshme, janë emocionuese dhe pritshmëritë janë shumë të mëdha, Denisa. Ndërkohë, prej shortit të 9 tetorit 2022 përcaktuan edhe grupet. E si gjithmonë ndeshjet e mëdha nuk do të mungojnë. Ndeshjet e mëdha nuk do të mungojnë, grupet janë pas shpinës time, mund të shikoni, grupi B është jashtëzakonisht interesant, sepse luan Holanda, luan edhe Franca, finaliste e Kupës së Botës, gjithashtu grupi C, aty ku luajnë Italia dhe Anglia, janë së bashku për krahë edhe Ukrainës, Italia ka dhe një sap të vjetër për të larë me Maqedoninë e Veriut. Në grupin A, spikat të prezenca Spanjës përballë Skocisë dhe Norvegjisë, që do tjetë pa Erling Haaland fatkeqësisht. Gjithashtu mjaft interesant është edhe grupi D me Kroacinë, Walesin, kemi grupin E, grupin e Shqipërisë për cilin do të flasim pak më mbrapa, gjithashtu është Belgjika me Austrinë dhe Suedin në grupin F. Edhe ky është një grup mjaft i fortë. Në grupin G është Hungaria me Serbinë dhe me Malin e Zi, kemi në grupin H, Danimarka, Finlanda dhe Slovenia. Po ta shikoni me kujdes, Denisa, janë 10 grupe, 7 grupet e parë janë të gjithë me 5 skuadra dhe 3 grupet e fundit, grupi H, grupi I dhe grupi J, në grupin I bën pjesë edhe Kosova, janë me 6 skuadra. Në këtë mënyrë janë ndarë 53 ekipet kontinentale për këtë Euro 2024. Dhe kualifikueset e Euro 2024 nisin sot dhe spikat padyshim super sfida Itali-Angli. Finalja e Wembley-t, finalja e Euro 2020, e luajtur në fakt për shkak të pandemisë në vitin 2021, është kjo sfida më e mirë që mund ta hapte një event të cilin të gjithë po e presin me padurim për të treguar se sa vlenë dhe për të shkuar drejt triumfit. Fillon me Kazakistan-Sloveni, më pas kemi Maqedoni e Veriut me Malt, San Marino me Irland e Veriut, Slovakia luan me Luksemburgun, pa dyshim super sfida dhe ndoshta ndeshja një nga më të bukurat e gjitha këtyre kualifikuese. Një finale do të ishte në çdo rast kur përballen këto skuadra. Italia me Anglinë do të luhet në Napoli, Italia duhet t'japi shumë konfirmime dhe Anglia në anën tjetër ka mungesa të rëndësishme, por edhe tre luanët duhet të konfirmojnë se janë pretendent që të paktën këtë herë të fitojnë. Danimarka luan me Finlandën, është një derbi e Europës Veriore ky. Portugalia me Liechtensteinin test i lehtë, duhet parë ka pritshmëri për prezencën apo jo të Cristiano Ronaldos në fushën e lojës, sa i rëndësishëm do të jetë ai në projektin e teknikut të ri Martinez dhe në fund Bosnjë-Hercegovina përballë Islandës, një sfidë interesante për emrat, por edhe për cilësinë dhe për situatën që po kalojnë këto dy ekipe. E qartë, flasim pak edhe për mënyrën e kualifikimit e Real, sepse dim që edhe ky turne do të jetë me 24 ekipe pjesëmarrëse. Do të jetë me 24 ekipe pjesëmarrëse, ashtu siç nisi në Euro 2016, dua të kujtoj, kur ishte edhe kualifikimi i parë në histori i përfaqësuesve shqiptare. Dita e parë e ndeshjeve është 23 me 25 mars. Më pas do të luhen 10 ndeshje në total në të gjitha grupet, 19 me 21 nëntor, pra janë 9 muaj shumë intensiv për të luajtur këto kualifikuese të Euro 2024-s. Shumë interesante është edhe shpërndarja që do të ndodhet me biletat. Janë gjithsej 24 vende, një vend e merr Gjermania si vendi organizator. 20 vende, 20 bileta do të shpërndahen nga kualifikueset e Euro 2020-s. Kjo do të thotë që kualifikohet ekipi fitues i secilit prej 10 grupeve, por edhe ekipi i renditur në vendin e dytë në këto 10 grupe, dhe ky është shansi shumë i madh i Shqipërisë që mund të luajë për ta fituar grupin E,
por mund kënaqë edhe me vendin e dytë, dhe tre bileta do të sigurohen më pas nga play-offi i Nations League, janë 12 skuadra të cilat do të ndajnë në 4 sfida gjysmë finaliste, për të nxjerrë më pas edhe tre fituesit e grupit A, grupit B dhe grupit C, të cilat do të sigurojnë edhe pjesëmarrjen në Euro 2024 në Gjermani. Kjo është shpërndarja e tortës, nëse mund ta themi kështu, sepse është një tortë mirëfillt ky kampionat evropian. Mjaft rëndësishme besoj janë edhe rregullat se si kualifikohen ekipet apo jo. Rregullat janë shumë të rëndësishme për t'i rifreskuar sepse pak a shumë janë ato që janë vendosur si zakonisht. Fillimisht ekipi që grumbullon më shumë pik është ekipi që fiton grupin apo që kualifikon, që renditet edhe në vendin e dytë. Por në ato raste kur ka dy apo më tepër ekipe që kanë mbledhur numër të njëjtë pikësh, atëherë hyn në funksion të tjera rregulla të futbollit. I pari është sa pik kanë grumulluar në ndeshje direkte. Më pas është diferenca e golave në ndeshje direkte, për të vazhduar me numrin më të lartë të golave të shënuar në sfida direkte, është, në qoftë se gjitha këto janë në barazim absolut, më pas vjen pika e 4, që është diferenca e golavarazhit në grup, pra gola të shënuar dhe të pësuar në ndeshjet me të gjitha skuadrat e tjera të grupeve kualifikues, është numri më i lartë i golave të shënuar në grup, numri më i lartë i golave të shënuar jashtë fushën në grup dhe kështu me radh janë 10 pika, por do të ishte shumë interesante sepse kualifikimi apo pozicionimi i dy skuadrave mund vendoset edhe deri te kartonet e verdh. E pam në botrorin Katar 2022 që diçka e tillë u rrezikua, sepse është rregulli fair play dhe skuadrave i hiqen pikë edhe për kartonet e verdh apo të kuq me të cilët janë ndëshkuar gjatë ndeshjeve. E qartë. Ne presim shumë nga Shqipëria në këto kualifikuese. Objektivi vendosur është pjesëmarrja në fazën finale, pavarësisht se kundërshtarët në grupin ton janë të fortë apo jo. Objektivi është shumë i rëndësishëm, është shumë ambicioz, por nuk është i paritshëm, absolutisht, sepse nuk kemi skuadra shumë të mëdha në arenën ndërkombëtare, por kemi ekipe që janë realisht shumë të forta. Polonia është kok grupi në grupin E, aty ku luajnë edhe kuqezin tan, është një skuadër e cila ka ende për fatin ton të keq në këto kualifikuese një futbollist si Robert Lewandowski, në 2022-shin u shpallë sulmuesi më i mirë në Europë, 60 gola të shënuar në vitin kalendarik që lam pas, është ai realisht pika e fortë asaj skuadre dhe është i frikshëm. Republika Çeke nuk mund të themi që është në nivelet e saj më të larta, madje Kosova ka arritur që të marrë rezultat në kualifikueset e kaluara kësaj skuadre dhe madje e ka luajtur edhe vendin e dytë në grup dhe prezencën në play-off edhe në ndeshjen e fundit për ballë çekëve. Megjithatë janë një skuadër që di të tregohet, një kundërshtar që ka tradit, që ka eksperiencë, ka cilësi dhe di të jetë i vështirë. Shqipëria cilësohet si forca e tretë e këtij grupi, do të synojmë realisht që ta fitojmë grupin, pra që të jemi si kundërshtar direkt të kemi Polonin, por edhe Republika Çeke është një kundërshtar të cilin mund ta përballojmë. Më pas janë dy ekipe tjera modeste, Ishuj Faroe dhe Moldavia në tavolinë janë 6 pikë të sigurta me secilin prej atyre, por në futbollin modern asnjë ndeshje nuk është e sigurt, fitoria duhet të arritur në fushën e lojës dhe nuk mund të arrihet paraprakisht pa zhvilluar ndeshjen. Dhe meqense kombëtarja jon e nis të hënën dhe ka në total 8 ndeshje, cilat janë datat e përballjeve? Datat e përballjeve i kemi të shënuara edhe grafikisht, e nisim këtë të hënë në datën 27 mars me sfidën në Varshavë përball Polonisë, më pas do të kthehemi në qershor. Në 17 qershor do presim Moldavinë në arenën kombëtare, në 20 qershor udhëtojmë në fushën e Ishujve Faroe. Janë dy ndeshje të cilat pas përballjes me Polonin sido që të shkojë ajo, ne shpresojmë marrim rezultat pozitiv, por nëse u mbasim me ekipin më të fortë të grupit, atëherë këto dy përballje do na japin një shtys të mirë për të rifutur në garën për vendin e dytë apo pse jo për ta fituar grupin kualifikues në Euro 2024. Në teori dhe në letër janë 6 pikë sigurta, por siç e tham parë, duhen marrë këto pikë në fushën e lojës. Më pas kemi ndeshjet me Republikën Çeke në datën 7 shtator dhe në 10 shtator në transfer të ndeshje, në 10 shtator presim Polonin në arenën kombëtare. Më pas vjen ndeshja e tetorit në datë 12 presim Republikën Çeke në Tiranë dhe ndeshjet e fundit, mbyllja e të gjitha këtyre kualifikueseve është në datën 17 nëntor në fushën e Moldavisë dhe në 20 nëntor ku do të presim Ishujt Faroe, kemi shanset mira pas Polonisë për të marrë pikë dhe për të qenë aty, për të rivalizuar në grup, duke shpresuar të hapat falës të kundërshtarëve. Kemi dhe shanse të mira në dy ndeshjet e fundit, sepse ato pikë mund të jenë vendimtare që Shqipëria të realizojë dhe të përsërisë ato ëndër të madhe të prezencës në një event të madh ndërkombëtar. Dhe
me këto shanset mira që ti the për balë Polonin, si është situata në skuadër për këtë përbalje dhe a ka krijuar trajneri Silvinho një ide të qartë për formacionin titular? Situata thuhet nga ata që janë pranë kombëtare stafi teknik i ngushtë i trajnerit Silvinho, që është mjaft optimiste, është mjaft pozitive, shumë e mirë, të gjithë djemt besojnë, por gjithmonë besojnë. Fakti është që kjo Shqipëri është ende një mister shumë i madh, të cilin ne do ta zbulojmë hap pas hapi. Për fatin jo të mirë trajneri Silvinho, ai do të debutojë më një herë me një ndeshje kualifikuese. Ky është formacioni që ka menduar Silvinho pasi ka testuar shumë, madje edhe gjatë ditës sot me vazhdojnë provat, sepse dita e sot me ka qenë me dyert mbyllura për mediat, pra nuk ka patur, ka patur shumë punë taktike në fushën e lojës. Nga ajo që është arritur kuptohet, Silvinho ka një garanci shumë të madhe, ndryshe nga Reja, nuk do të luajmë me skemën 3-5-2, por do të jemi me një skemë disi më sulmuese, më ofensive 4-3-3. Berisha pritet të jetë në port dhe me Shirit kapiteni, edhe sepse Strakosha nuk ka luajtur shumë në këtë sezon. Në qendër të mbrojtjes ndryshimet janë të detyruara. Mihai dhe Kumulla do të luajnë aty sepse të kujtoi Denisa që Gjimshiti dhe Ismail janë të dëmtuar. Kemi Balliu në kraun e djathtë, tashmë shndruar në titullar pas shkëlqimit në La Liga, dhe do të kemi në kraun e majt El Said Hysaj, por një alternativë aty është edhe Veseli, sepse Hysaj në videot e fundit që janë publikuar ka patur disa probleme në kavilje, nuk e di nëse bëhet fjalë për një problem fizik apo thjesht që Silvinho të kuptoi alternativa. Treshja mes fushës duket e pandryshuar, do të jeta e forca, do të jenë ata muskujt. Ramadani në qendër, Abrashi dhe Gjasula, ata do të përballojnë të gjitha sulmet e Polonisë. Në sulm ka pak dilema. Në qoftë se do të luaj Aslani apo Mehmeti, bëhet fjalë për kraun e djathtë, janë të dy debutues, të dy të afruar në këtë grumbullim për herë të parë në kombëtare. Cikalleshi pritet të jetë në qendër të sulmit, edhe sepse është pyka e vetme që trajneri Silvinho ka në dispozicion, dhe Myrto Ozuni nuk mund të mungojë, është lojtari më në formë i kombëtares, 20 gola të shënuar në ligën e dytë spanjolle, ka oferta nga Premier Liga, nga Serie A italiane, por edhe nga La Liga spanjolle. Do të jetë ai pika e referimit, mendojnë sulm. Cikalleshi do të bëjë punën e vështirë, brylat, Cikalleshi do të bëjë luftën aty përpara, por golin shpresojmë që ta nxjerrë Myrto Ozuni, pak rëndësi ka, mendoj unë. Mund të shënoj dhe Berisha nga porta në port dhe ne të marrim një rezultat pozitiv. Dakor, faleminderit shumë Meral që na sollet përmbledhura gjithçka duhet të dim për Europianin 2024.